takimit e delegacioneve të Beogradit dhe Prishtinës me përfaqësuesin e bashkisë europiane mbi krizën në veri të Kosovës mbajtën sot në Bruxelles. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohijë dhe kryenegociatori i Beogradit në dialogun me Prishtinën, Petar Petković, është takuar me përfaqësuesin special të bashkisë europiane Miroslav Lajçak, i cili më parë ishte takuar me përfaqësuesin e Prishtinës Besnik Beslimin, njoftoi në Twitter pas takimeve. Sot në mëngjes pata dy takime të ndara me kryenegociatorin e Kosovës dhe Serbisë për të diskutuar mënyrat për të zgjidhur krizën aktuale. Ne do të vazhdojmë diskutimet tona gjatë gjithë ditës, shkroi Lajçak. Sipas disa medieve, përfaqësuesi i Departamentit Amerikan të Shtetit, Gabriel Escobar, ishte gjithashtu në Bruxelles, i cili tha se ai mbështet përpjekjet e Bashkisë Europiane në gjetjen e një zgjidhje dhe vuri në dukje se ulja tensioneve është përparësia kryesore. Sot, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić priti ambasadorin e Federatës Ruse Aleksandar Bocan Harçenko dhe falenderoi Moskën zyrtare për mbështetjen e saj në çështjen e Kosovës dhe Metohisë. Në këtë rast, ambasadori Bocan Harçenko tha se Moska po ndjek situatën e veri të Kosovës me shqetësim të madh. Ai vuri në dukje se përgjegjësia për krizën qëndron tek institucionet e përkohshme të Prishtinës, të cilat shkelin dhe nuk përmbushin mbështetjet e nënshkruara më herët, njofton shërbimi për bashkëpunim me mediat i presidentit të Serbisë. Ambasadori Bocan Harçenko theksoi se pala serbe po vepron me përgjegjësi të madhe, ndërsa Prishtina nuk po tregon asnjë shenjë se është në favor të kërkimit të një zgjidhje kompromisi. Presidenti Vučić falenderoi për mbështetjen aktive të Federatës Ruse ndaj integritetit territorial dhe sovranitetit të Republikës së Serbisë. Presidentja Komisionit Europian Ursula von der Leyen tha sot pas një takimi me kryeministin e Kosovës Albin Kurti se Beogradi dhe Prishtina duhet të punojnë në një dialog konstruktiv për të zgjidhur situatën në veri të Kosovës. Negociatorët janë në Bruxelles dhe shpresoj se ata kanë një mandat për të negociuar që janë mënyra më e mirë për të ecur përpara. Unë jam thellësisht e bindur se është rëndësishëm të zgjidhet situata dhe të vazhdohet një dialog konstruktiv, tha von der Leyen, transmeton Koha Ditore. Ajo shtoi se ndron Ballkanin perëndimor si pjesë e Bashkisë Europiane. Në një konferencë të përbashkët shtypit pas takimit në Prishtinë, Kurti tha se ai ka informuar presidentin e Komisionit Europian se Beogradi po i grupon forcat në vendkalimin Jarinje dhe shprehu shpresën se një zgjidhje për situatën në veri të Kosovës do të gjendet në bisedimet e sotme në Bruxelles nga shkaktimi i futjes së reciprocitetit për targat nga Serbia. Gjatë bisedës me presidentin e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, presidentja Kosovës Vjosa Osmani theksoi se Kosova ka një rrugë të qartë dhe se ardhmja e saj është në Bashkimin Europian, raporton reporteri. Duke folur për procesin e integrimit, Osmani tha se Bashkia Europiane do të ketë një strategji të qartë për integrimin e Ballkanit Perëndimor, e cila përfshin Kosovën, si dhe vonesa në këtë proces minojnë kredibilitetin e Bashkisë Europiane, tha presidentja në një deklaratë. Osmani përsëriti se Kosova i ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave dhe i kërkoi Bashkisë Europiane të përmbush premtimet e saja ndaj Kosovës. Tema diskutimit ishte gjithashtu mbështetja Bashkisë Europiane për Kosovën brenda planit ekonomik dhe investimeve në kontekstin e investimit në arsim, zhvillim të qëndrueshëm, rritje ekonomike, fuqizimin e të rive dhe të grave. Udhëheqësi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha asaj mbështet vendimin e qeverisë Albin Kurtit për të vendosur reciprocitetin me Serbinë, por kritikoi planin për zbatimin e vendimit duke fajsuar zëvendëskryeministrin Besnik Beslimin, të cilin e quajti të paprambetur. Qeveria jonë përfaqësohet nga Besnik Beslimi, i cili është i prapambetur, ai ka probleme mendore, nuk e di kë përfaqëson, ai njëri nuk di se çfarë përfaqëson, tha Haradinaj në emisionin Pressing të 7. Ish komandant i UÇK-s tha se kryeministri i Kosovës thot se veprimet e Beslimit tregojnë se ai nuk di se cila është puna e tij.
Në ditën e 10 qytetarët serb vazhdojnë të protestojnë në vend kalimin Bërniak dhe Jarinje. Situata është e pandryshuar, qytetarët janë të vendosur të qëndrojnë në barikada derisa të plotësohen kërkesat e tyre dhe pjesëtarët e njësisë speciale të policisë janë ende të vendosur aty. Ushtarët e KFOR-it u pan sot duke patrulluar midis blokadës e krijuar nga serbët e Veriut gjatë rrugës për në vendkalimin administrativ i Jarinje dhe pjesëtarët e njësi speciale Rosu, të cilët kanë qenë këtu që nga hëna kaluar me synim për zbatimin e vendimit të qeverisë e Kosovës për të futur reciprocitetin për targat serbe. Drejtori i qendrës spitalore në Mitrovicën e Veriut, Zlatan Elik, për Kosova Online tha se ditët e kaluara ishin jashtëzakonisht të vështira në lidhje me epidemin e koronës dhe se numri pacientëve të ri po rritet dhe ai përmendi vaksinimin si zgjidhje vetme për të dalë nga kjo situatë. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të shfrytëzojnë mundësinë e ofruar nga shteti i Serbisë për të vaksinuar sa më shpejt e jetë mundur. Elek e quajti situatën alarmante duke pasur parasysh se në testin e fundit të 102 mostrave, 40 persona ishin pozitiv me koronavirus. Ai deklaroi se shumica pacientëve nuk ishin të vaksinuar dhe se kjo krijon komplikime shtesë. Moti sot do të jetë pjesërisht i vrejtur dhe i freskët me rreshje shiu afat shkurtur. Temperatura mëngjes do të jetë 12, kurse ajo gjatë ditës deri në 23 gradë Celsius.